Në këtë pjesë ndalemi te një zhvillim i ditëve të fundit, një zhvillim mjaft dramatik edhe i cili ka shkaktuar edhe humbjen e qindra jetëve në Izrael. Bëhet fjalë, ta nisim nga fillimi me datë 7 tetor, grupi palestinez Hamas nisi një sulm të befasishëm nga Gaza në Izrael. E deri sot, bilanci i luftës në Izrael për fatin tonë të keq sa vjen edhe bëhet më tragjik. Të dhënat e mbrëmshme nga mediat izraelite flasin për mbi 2000 të plagosur dhe 700 të vrarë. Ka akoma trupa të cilat nuk janë identifikuar në zonën e sulmuar. Në 1000. Në 1000 vazhdoni rritet her pas here përgjithsohet. Ka nga ata të cilët janë plagosur dhe kanë vrapuar, fshihen ku të mundën, pa komunikuar dhe nuk kanë arritur të marrin ndihmë, prandaj edhe procesi për identifikimin e tyre, qoftë persona të cilat kanë humbur, do vazhdojë të jetë do të jetë në alert edhe në ditët në vazhdim. Disa nga qytetet janë gjuajtur me breshëri raketash, numri viktimave pritet që të rritet në orën e vijim të paktën, sikurse është deklaruar dhe nga mediat vendase. Më shumë se 100 njerëz raportohet se janë rrëmbyer dhe torturuar. Duhet kujtojmë edhe se pati edhe një festival, një koncert në Izrael dhe ka pasur një pranie edhe të shumë të huajve të cilët fatkeqësisht edhe janë kanë humbur jetën edhe janë plagosur. Zyrtarët e Gaza kanë njoftuar nga ana tjetër se nga sulmet e erore të Izraelit janë vrarë mbi 413 palestinezë deri më tani, nuk e di në rast se janë ndryshuar të dhënat, por gjithsesi do ju përditësojmë edhe në vazhdim të bisedës, ndërkohë që 2300 të tjerë janë plagosur. Pjesa më e madhe viktimave nga konflikti armatosur kanë qenë kryesisht civil dhe një numër shumë i vogël nga radhët e ushtarëve. Nuk po ndalemi më tej sepse duam ta diskutojmë dhe me të ftuarit tan, gjithsesi edhe nga autoritetet shqiptare bërë thirrje që të ketë një mundësi edhe për të evakuuar. Kujtojmë se 40 shqiptar me shtyrë dhe shtetas nga Kosova edhe Maqedonia e Veriut janë evakuuar mbrëmjen e së dielës nga Izraeli për në Shqipëri dhe ky njoftim është bërë i ditur nga Ministria për Evropën dhe Punët e Jashtme. Në fakt kjo ka qenë edhe një ndër pikat më të rëndësishme, duhet patur parasysh që Izraeli është edhe një ndër vendet me vizita të mëdha turistike. Ne kemi absolutisht edhe marrëdhëniet tona turistike për të udhëtuar gjithashtu lirshëm për në Izrael. Megjithatë, situata nuk është as pak e mirë atje dhe është parë edhe nga ngjarjet, nga raketat të cilat kanë qenë duke fluturuar në qiell, raportimet e gazetarëve gjatë gjithë kohës edhe në rripin e Gazës, ndërkohë që ka patur raportime, ka patur edhe shpërthime paralel. Po më e rrezikshme është për ata që jetojnë atje. Irena Stejnova, unë do doja që ta nisnim bisedën së bashku dhe të prezantoj edhe Arianit Slamnikun, i cili është gjithashtu me ne në lidhje. Po Irena, mirëmëngjes. Nuk e di se si të ka gjetur kjo fundjavë, po besoj e vështirë për të. Po, u zgjua me shtunën në 6:30 të mëngjesit me alarmin me e sirenës. Edhe pastaj filluan raketat. Kjo gjati gjithë ditën. Në Beersheva ka më pak, është më pak e goditur, domethënë në syrin e Hamasit, më shumë kapin qëndrën, Tel Avivin, Hercelian, Rishon Lecion, janë ato qytete që quhet qëndra e Izraelit, kanë gjuajtur në Jeruzalem, që Jeruzalemi është i shenjtë për gjithë botën dhe është për ata muslimanët. Si mund të gjush edhe të shëmbësh atë El-Aqsën? Nuk arri ta kuptoj. Po, ti jeton në Beersheba, apo jo? Po. Që është në pjesën, në cilën pjesë të Izraelit? Në pjesën qendrore, në pjesën veriore? Është në pjesën jugore, në shkretëtirën e Negevit, po të krahasoj me hartën e Shqipërisë, hartën e Izraelit me hartën e Shqipërisë, po? Është si Kuçovë. Është si në Kuçovë. 20 kilometra nga Gaza. 20 kilometra nga Gaza. Ka patur shpërthime në Beersheba? Ka patur shpërthime. Kanë gjuajtur, nuk e di, me qindra raketa, është ai aerodomi që i pret raketat, po kur gjujnë breshëri, atëre... është e vështirë. Sa pran ka, sa pran shtëpisë tënde ka patur shpërthime? Jo, pran shtëpisë time nuk ka pasur në lagje të tjera. Janë evakuar njerëzit, çfarë ka ndodhur për të kuptuar në momentin që ka nisur edhe rënja e këtyre raketave? Ka pasur një lloj alerti, një lloj alarmi i cili ka drejtuar qytetarët të shkojnë drejt një strehe, drejt një vendi të caktuar? Çfarë ju kanë sugjeruar dhe autoritetet? Kjo filloi në mënyrë fare të beftë, të befasishme dhe njerëzit me vite ka pas lufta dhe njerëzit janë të udhëzuar. Për shembull, në
Godinën time poshtë ka rifugjo, kështu që njerëzit zbresin në rifugjo, ose mjafton që të rishke hyrja ke shkallët, se gjitha ajo është komplet e betonuar, kanë thënë da ajo është me mjaftushme të rishke. Kurse familjet që s'kanë në rifugjo, ka rifugjo në lagje, vrapoj në rifugjo. Këtu në qytetin tim të gjithë rinë në shtëpitë tyre, kurse në ato vënde ku kanë hyrë edhe terroristat, edhe po bëjnë dëme, po bëjnë dëme, do thënë është një fjalë, ato po bëjnë terror. Po bëjnë terror, po. Aty kanë filluar të evakuojnë njerëzit, të heqin. Kjo fotografia ka ndodhur dje në qytetin Ashkelon, edhe është një fotografi surrealiste, dhe kur e nxorën në gazetë të, sot e nxorën, thanë, do kujtoni se ka rabor, por jo, kjo është nga sulmi i mbrëmshëm në qytetin e Ashkelonit, që është 4 kilometra në veri të Gazës. Wow, pra kjo është një foto e cila është shkrepur ditën e djeshme, pas sulmeve mbrëm në rripin e Gazës. Ndërko, ju, ti nuk e dali rena nga shtëpia? Në janë blokuar punët e përdiqme? Po thuj se nuk dalim, po për shumë buldola se këmëshies tim ju vra djali dhe vajta në varim. Nuk mund të kojsh Afrika Cake dhe të më zbëshkojsh me dhimbje në saj. Pra ka vizita tek njëri tjetëri dhe për shkak të ngjarjeve. Ka patur njërës pra të tu që i ke patur pran që ka ndruar jetë? Po thash, komëshia, familia ime është një qikë, është në Veri ose është në Tiran, edhe nuk jemi shumë. Komëshies për shumë, ju vratë djali, zjarëfikës, edhe u mora atje me fike në zjarëve, dhe kapi pupi. Sot që, po, ti vetë ke frikë? Unë nuk kam frikë, unë nuk... Frikë... Nuk është në karakterit ti frika, po është shumë e dhimshme, jam shumë e trishtushme. Ato terroristat që hynë në mënyrë të pevasishme, kanë hynë gati 1000 terrorista, edhe në ato kanë në 22 qëndra banimi, kanë kapur njërës ropë, kanë kapur në ato filmat ju të reguan, është një grua moshuar 85 vjeqe, që e kanë kapur së bashku me atë motorinon e vetë, edhe i kanë hypur sipër, edhe ato qeshin. Edhe ajo e shkreta dhe ajo si duket është e fort nga në psikike, edhe ajo qesh bashkë me këto, me fjalë që do mboni ju mu. Su është ashtë një familje, to janë ato të rinjë në luft. To janë pamjet, po, që janë rëmbyer. Kjo është ajo e moshuara, kjo është ajo e moshuara, kanë kapur, jepë... Qipe mëndimin e tyre terroristik, i ka marë motorinën, e ka hypa të, edhe gjithë tjevë bëzonë edhe i e pa që menë kanë. Po fmi? Një qiftë... Janë rëmbyrë fmi? Edhe fmi kanë vrarë, edhe fmi kanë vrarë, është një familje komplet e zhdukur, nuk e di, një fjallë që pëse keni fotografin, qiftë i rishare... Imazët janë dërënë dhe i rina, po. Zhdukur. Janë të zhdukur dhe, si thash, kanë marë edhe fmi robë. Si mund beret fëmija robë ose plaka 85 vjeqe? Janë disa të moshuar në 80 vjeqe që i kanë marë robë. A janë shtuar forcat e policisë? Qëfar pëndodhë për të kuptuar sa e sigur të se sa ka rritur të menagjohet situatë, duke qenë se the janë rreth 1000 terroristë që kanë hyrë dhe në zonat të banuar atashma? Duhet a themi, që tashmë është luft, tashmë është luft e shpalur edhe nga... Kryeministri. Kryeministri juaj. Netanyahu. Hera parë që Izraeli, kur temi Izraeli, do në thëmë kryeministri dhe ministri mbrojtës, të janë të humbur, koma nuk janë gjetur, edhe kur të gjithën është policia e vogël që ato të jenë në jetë dhe dështohet numri i të vrarëve. Edhe gjithë që në lullet të jetës. Ato e kësa e radhe, hera e pas 73-shit që ato e shpallën gjëndje lufte. Kanë thënë që është një fushat,
është një sulm i vogël, kanë bërë sulm me pinceta për të mos dëmtuar kufit. Ka pas raste që janë vrarë fëmijë, por Hamasi rrinë në shtëpi me fëmijë. Që Izraeli të mos vrasë, të ketë kujdes mos vrasë fëmijë. Qartë. Elena, po miq në Tel Aviv ke? Kam miq në Tel Aviv, dhe në Tel Aviv ka shtëpi të goditura. Jo, është parë në fakt që edhe në Tel Aviv ka, po si po ja bëjnë njerëzit atje, po përsa i përket ushqimeve? Kanë njerëzit rifugjo në shtëpi, gati 25 vjetë më parë, Izraeli dha urdhër që kur të ndërtohen godinat, çdo shtëpi të ketë atë dhomën për të mbrojtur. Si thënë rifugjo, se s'po di me e thonë në Shqip, dhe njerëzit futen në dhoma. Unë nuk kam, se shtëpia ime është ndërtuar për para 35 vjetëve, po mbi 25 vjetë shtëpi të gjitha... E ke fjallën depo, janë në formë deposh. Dhome blinduar. Po kanë në shtëpi një dhomë të blinduar, futen aty edhe... Po është hera e parë, qartë, po është hera e parë që janë duke u përdorur këto dhomat blinduara, pra edhe për njerëzit është një lloj eksperiencë e re? Jo, 25 vjetë, thash, ka 25 vjetë që u dha urdhër kur jepet leja e ndërtimit të palatit. E kuptoj, po e kam fjalën, në një situatë të tillë që mbas 63-shit, në një situatë të tillë që nuk është parë më parë, sigurisht që është edhe hera e parë që ti të futesh në një dhomë të blinduar dhe a ke marrë masa për ushqimin. Pra si po ja bëni ju për ushqimin? Kishim ushqimi, ajo filloi domethënë të shtunën, është fundi javës. Zakonisht të gjithë shtëpiat e mbushin shtëpinë në fundin e javës, po unë për vete edhe mund të dalë të blej diçka, po ato zonat ku kanë... Se jetë 20 km largë zonës e gazës. Po, kanë ardhur dhe ke qyteti im dhe në dhanë urdhër mos dilni. Staj kërë jasë gjësion, ta në mund të dilni. Ta pysim pak edhe Arjanitën dhe pas të e vazhdojmë sërish bisedën Irena së bashku. Arjanit, si është situatën, e kishe menduar, e kishe parashikuar një ngjarje të tillë? Padyshim se po, sidomos si vjet, në vitin 2023, kem sulme të vazhdueshme në rripin e gazës, realisht rripi i gazës në terminologjin e marrëdhënieve ndërkombëtare njihet si një burg i hapun me qytetarë që jetojnë aty brenda. Dhe prej janarit të këti viti, sidomos prej themelimit të qeverisë Netanyahu tani, që është në koalicion me radikalet e djaft të Ben Gurionit, të asaj lëvizje, ne kem para pa që do të ketë edhe eskalim edhe më të ashpër të situatës. Prej janarit të deri më tani, kem të pakten 1700 fëmijë foshnje të vrara nga sulmet dhe bombardimet në vendet e banuara me Palestines brenda Gazës. Po, ti e prisje Arjanit edhe për shkak të frymës politike që po shkon të thua? Po, pa tjetër, sepse tani është në Izrael është koalicioni i ekstremit të djathtë në qeverisje. Si e ke parë deklaratën? Si e ke parë deklaratën e fundit që ka ardhur? Po. Jo, më përfundoj, ndjes. Okej. I cili i dikton politikat Netanyahut, sepse qeveria Netanyahu varet nga votat e tyre. Pra ndaj dhe është anë këta meci. E kuptoj. Si e ke parë deklaratët e fundit që kanë ardhë nga qeveria Izraelite, ku është bërthirje të gjithë qytetarve të Gazës të evakuohen, sepse do të nisë një sulm i, le themi, furishëm, ku edhe do të mundet që ta neutralizoj totalisht Gazën? Për të mos thënë shkatruar, mësat. Qikoni, të bëhemi sinqerë. Unë luftën e Kosovës e kam përjetu personalisht vetë, sepse kam qenë në familje në Kosovë. Po.
Edhe thirrjet të tilla edhe në Kosovë janë bën nga autoritetet serbe. Po. Evakuoni se do të bombardojmë edhe do të minojmë. Ku ke të shkosh përveç shtëpisë tënde? Nuk ke ku të lëvizësh. Njëjtë është edhe rripi i gazës, nuk kanë ku të lëvizin tutje pos në vendbanimet e tyre. Kjo ka ndodhë edhe ma heret, pra autoritetit izraelite kanë thirë në telefon, kanë marë në telefon tërë palatin dhe ju kanë dhënë afat për 10 minuta ta lirojnë palatin sepse do të bombardohet. Po, kur thua që ishte i pritshëm dhe i parashikueshëm, nga ana tjetër, pse mendojnë që nuk janë marrë masat e duhura, sepse të paktën si u çu për coll, edhe në media ishte diçka që nuk ishte parashikuar, ishte diçka e papritur, diçka që erdhi bomb. Shikoni, unë vlerësoj se e tërë situata prapë se prapë është tërësisht në favor të Izraelit, të shtetit e Izraelit, pasi që është nonsens dhe është jashtë logikës që shëndosh një shtetë si Izraeli i cili është i sofistikuar nga teknologjia industriale e mbrojtjes, e armatimit, një shteti cili ka dhe koka bërthamore në pronsi, që të mund të i ikë ndo një detaj i përvjedhjes futjes armatimit nga ndo një vend tjetër. Irena, kishte një ndërhyrje. Arjani, t'ja dëgjojmë pak edhe opinionin e saj, se më duket ishte lidhur me këtë parashikimin e konfliktit. Kërkoj ndjes. Nuk, në këto momente nuk jam i prirur për debatë dhe diskutim. Pra, unë edhe paraprakisht ju lajmërova që debatë nuk... Nuk është për debatë, do t'jap komentin e saj, Irena. Po, kjo është debati, nuk kam nevoj për... E po tani monolog, Arjanit, nuk do t'a bëjmë. Sa ju ndodhet aty? Paraprakisht, sepse, shiko, ndëgjo... Unë para prakisht ju njoftova që do të prezentohem dhe prononcohem personalisht dhe jashtë çdo debati, diskutimit përbashkët me persona tjerë. Parjanit, këtu nuk ka një debat aktualisht. Si është po pyesim Irenën për situatën të cilën ajo është duke përjetuar? Unë... Do shtosha zotnis, do shtosha, nuk do debatojsha me zotnin, unë desha me shtu se Izraeli ka bërë një pakt me Hamasin që nuk do të asulmoj. Dhe në që se ju flisni për vitin 2023, janë gjihada islamit që ka asulmu Izraeli, edhe për atë Izraeli ka thënë hapu. Edhe në gjohë se dy veta zien, thot ruju se nuk do t'a falë. Zoja Irena, pra po hymë, po e shifni se ku futët në debat. Pra ndesh kisha dëshirë këtu të jemi, në këtë gjenë. Qikoni, pamja juaj, tregonë se sa e rrezikshme është situata. Për diri sa lufta në Kosovë, kur ishte gratë dhe zonja tona, nëna tona, nuk kanë pasur mundësi të paramendojnë manikyrin e pedikyrin. E lemo varrimet jashtë ose shit blerjet me i bonë në për lokale. Pra, aq më pak që nuk kemi pas asë strehimore apo refugjio që i po i thoni në italishte. Në Shqipë është strehimore. Arjani, do të thuash që nuk është situata, ti nuk e mendon situatën a ishte rënduar për paljen izraelita? Po, më të lutem, sepse është nënçmu se shtetit të Izraelit me i ikë kjo situatë jashtë dore me Irshit, e aqë më pak një Izrael që po thotë zonja se ka bo pakt me terroristët në thonjza. Njimi të vrarë. Nuk ka pakt me terroristët. Njimi të vrarë. Ne patëm manastirin e Banjskas në Kosovë. Njimi të vjarë. Ne në sëmuan serbet në Kosovë. Ne nuk kemi po pakt me terrorist. Qartë, mirë, vetëm të adigjojmë. Pakt me terrorist nuk ka. Mirë, të adigjojmë, se ti i dhe një koment i Irenës, edhe direkt më pas do këthemi të këtu. Po, Irena. Hajde, t'lutëm. Izraeli i tha Hamasit që nuk do të të ngasim, po nuk në ngave. Dhe tashi Hamasi
i hyri në befasi Izraelit. Qartë. Po thosha që Zotnia nga viti 2023 thot që ja, ka pas sulme Izraelite dhe sulmet kanë qenë nga Izraeli për gjatën e Islamit. Izraeli sulmet i ka bërë me pinceta. Vetëm i ka thonë Hamasit që ndro për mbaju se neve nuk do të ngasim. Dhe këto thueshin në televizor, unë nuk kam lidhje pra, me... Pra, e ke fjale në komunikime publike. Pra, çdo gjë, çdo komunikim është bërë publikisht edhe... Okej, okay, Arianit... Izraeli undodh tashi i befasuar... I befasuar. Se nuk priste një sulm nga Hamasi. Zotni, zotni, unë jam 67 vjeç e nuk po qesh në fytyrën tane. Unë jam prejeni nga jeni juve. Babën e kam Dibran. E nuk du me thanë më shumë se kaq. Prandaj unë di shumë mirë se që a thoni juve. E, familia ime kam bështet luftën në Kosovë. Gjaja im ka luftu për Shqipërinë e Bashkuame. Edhe janë në dokumentume. Prandaj zotni mos më qeshni në fytyrë se nuk është e sjellshme për juve. Këtu është një situatë shumë e keqe. Edhe unë thash që unë jam 20 km larg nga vendi. A jam unë e lyme, apo e përlyme, dhimja është shumë e madhe. Edhe nuk largohemi dot nga televizori. Unë po qaj e ti po qesh, me ndoni të shi se me qim po flasim. Qartë, nuk e kishte në atë kontekst, nuk ma mërë mëndja që e kishte për ofendim, Irena. Arianit. Nuk po ofendoj. Jam e na ka kalit partia. Arianit, ndalimi pak ti eshe, okay, e mendon që situata thua nuk duhet i kishte dal Izraelit nga kontrole. E ke fjalën për gjithë shërbimin gjithë shërbimin nuk i ka dal thua nga kontrole. Pa si e ke komentuar? Si e komenton atëherë? Shikoni probabilitetin e pra, ku do na rezultoj? Ku do na rezultoj? Dakor, ku do na rezultoj kjo luftë sipas teje? Shikoni, un po ju them që është një plan pak më i madh se sa që pretendohet të jetë. Kërkoj ndjes për zonjën, sepse nuk jemi nivel i barabart i debatit apo komunikimit, e aq më pak që unë nuk kam pritur të kam debat me diken, por nuk do të ndodhë më kjo, veç mas në televizionin e juj. Nuk dua debat sepse është zonjë edhe në mosh, edhe në fushën e marrëdhënieve ndërkombëtare dhe interesave geopolitike. Të lutem, dalim tek pika fundit, qartë, dalim tek pika fundit. Pika fundit është që është plan pak më i madh se sa që duket, pasi që po përgatiten një goditje e sulmit ndaj Iranit. Dhe preteksti për të marrë është jo më pak se furnizimi në thonjza i Hamasit nga Irani me dronët të cilët u goditën. Ke sill dhe dy foto, nëse nuk gabohem, ti shohim ndërkohë në rast se ke për të bërë një koment për to? Po, shikoni, kjo është Abedin Pasha, një shqiptar i cili ka qenë administrator i perandorisë në Perandorinë Osmane i Jerusalemit dhe Palestinës atëhershme. Dhe nuk ka pas asë një konflikt ndër etnik apo ndër fetar. Nuk regjistrohet asë një konflikt i atëhershëm. Për deri sa kemi vetëm pas marveshjes Balfurit, kur tokat palestineze ju dorzuan në administrim Izraelitve, atëherë nga britanezët, të cilët pas humbjes perandorisë Osmane në luftën e parë botërore, e kishin në administrim lindjen e mesme dhe teritorin e Palestinës përmes marveshjes së Belfurit, me Rothschildët ju administruan, ju dorzuan në administrim Izraelit. Kjo është një 1970-es. Prej atëherë, pa tjetër.
Prej atëherë janë dy ndjet e glabrimit të tokave dhe territoreve dhe dislokimin e qytetarëve palestinez musliman. Interesante. Për derisa duhet me cek edhe një fakt tjetër, se palestinezët dhe izraelitët janë kusherin ndërmjet veti. Qartë. Janë të bijt e Ibrahimit, njëri të krahut të Isakut dhe tjetri të Ismailit. Isaku dhe Ismaili në fetare abrahamike ditë se janë vëllezër, të bijt e Ibrahimit. Qartë. Pra janë kusherinit që po luftojnë ndërmjet veti. Qartë, mënyra se si e ke parë. Falenderojmë shumë Ariani Qisha me ne. Irena, falenderit shumë, edhe nuk duam që asgjë ta marrësh personale edhe në këtë bisedë ditën e sotme. Ne dim që edhe dhimbja ka qenë me ty, pavarësisht se ti pranove që sot ishe me ne në lidhje live për të na sqaruar dhe për të na dhënë pak nga gjendja se si është në Izrael. Faleminderit edhe një herë. Urojmë që ti të mirë dhe mos të preket sigurisht edhe pse 40 kilometra larg Gazës. Ne ndërkohë miqë mbyllim programin për ditën e sotme. Faleminderit shumë. Javë të mbarë që të gjithëve, jo vetëm ju, po edhe kolegëve tanë që nisin sot direkt punën pas Good Morning Albania. Po, javë të mbarë të gjithëve, por qëndroni këtu në Euronews Albania se pas pak fillon kolegja jone Smaralda Mulej dhe shihemi sërish nesër në orën 7. Mirupafshim. Ciao.